Reagimet të forta vijnë nga Rusia për vizitën e presidentit amerikan Joe Biden në Ukrainë. Madje Moska pretendon se për këtë Washingtoni i mori leje. Pasi mori garancitë sigurisë paraprakisht, Biden më në fund shkoi në Kiev. Ai premtoi shumë armë dhe u betua për besnikëri ndaj regjimit neonazist deri në vdekje. Ish presidenti rus ju referua kështu fakti që Washingtoni informoi Moskën për vizitën shumë sekrete, pak orë përpara se Biden të nisej me tren për në Kiev nga Polonia. Kjo manovër është bërë për të shmangur rreziqet të një përplasjeje të drejtpërdrejt mes dy shteteve me fuqi bërthamore, por në orët që kaloi Biden në Ukrainë, mbi qiell qarkulluan dy avion amerikan të vrojtimit. Një tjetër reagim ka ardhur edhe nga zëdhënësja e ministrisë së jashtme ruse Maria Zakharova. Kur të shikoni pamjet e Biden me të mbrojturin e tij Zelenski në Kiev, mos harroni fatin e të gjithë projekteve të mëparshme amerikane, u shpreh ajo duke i referuar politikanëve në Venezuelë, Juan Guaido, dhe në Gjeorgji Mikhail Saakashvili, të cilët dështuan në përpjekjet e tyre për të marrë drejtimin e vendeve. Nuk kanë munguar as kritikat për presidentin rus Vladimir Putin. Një grup në Telegram që menaxhohet nga antar të shërbimit ushtarak dhe detar rus, me ironi kanë shkruar se më përpara ka mbërritur Biden në Kiev se sa Putini. Plakushi apo presidenti amerikan Joe Biden mund të arrijë deri në Bakhmut pa i ndodhur asnjë gjë, shkruhet në atë grup nga ushtarë të ndryshëm rus që flasin për një poshtërim të Rusisë.